ti politike të cilat udhëheqen nga lider të rinj, të cilat si se shohon, apo qysh po e shohon, nuk po arrin ende ta kenë kontrolin mrena partive të tyre politike. Zoti Krasnici dhe Zoti Abdiziku nuk kanë kontrol në partitë të tyre. Jo. Në mënyrë të veçantë Zoti Krasnici. Zoti Krasnici unë e shoh kogja si një ushtrues detyre të kryetarit të PDK-s. Sepse... S'është kryetari vërtet? Natyrisht që është kryetari vërtet. Me fuqin që e ka është si ushtrues detyre. Jo vetëm që e shohin, po dhe ata e shohin ashtu. E shohin të gjithë në PDK kështu, derisa shpresojnë që Zoti Thaçi dhe Veseli të kthehen. Pse po thoni këtu? Dhe në këtë, po tash, nëse për çështje kaq të rëndësishme, u duhen konsultime për të marrë vendim, për të marrë qëndrime, nuk po du me folë ma shumë për shkak se ata janë në Hagë dhe mundën me, si me thonë, me pas konsekuenca, por derisa u duhet pa tjetër edhe mendimit të tjerë për çështje të caktume, kjo një farë forme i bie që Zoti Krasnici ende nuk e ka kontrolin e plot, apo nuk e ka fuqin e plot për të vendosë për tema si kjo e dialogut. Mira, dim nese i duhet të marrin konsultime unë e di. Vendime? Si mund të adim? Po e di se jem gazetar, pika e parë, kemi komunikime të shpeshta me njerës të subjekteve të ndryshme, dhe kështu e shohë paka shumë PDK-n, shto kësaj që aty ka një ndasi ko gjatë të madhe mes atynet e vjetërve të cilet ka ndalë pro kësaj marveshje, dhe këtynet të rinjve që ata të vjetrit i konsiderojnë si grupi bon vivantit, dërsa këta të rinjt i konsiderojnë si bonden e vjetër kushtimisht po flasë. Dhe kemi një loj përplasje mrena për mrena PDK-s në përpjekje për rikthimin e gardës e vjetër në subjekt politik, përfshirë Zotin Limaj, dhe kemi të rinjt të cilet me të drejtë synojnë që partia duhet të ecë për para, dhe jo tash t'i mbledh të gjithë edhe ata që kanë qenë ma heret për t'i afru në struktur udhëhecë. Dhe kjo është paka shumë kjo gjendje. Në anën tjetër, LDK-ja ka numër të vogël të fuqisë politike në kuvend, ka pa ashtu probleme me po ashtu me garden e vjetër në subjekt politik, shto kësaj edhe këto probleme që i kanë tash edhe që po shfaqen me dorheqet, me pak naci që janë mrena aty. Një dorheqe është? Dy dorheqe janë. E njera e cila u negociu e pasaj vendosën me vazhdu tutje. Një është tash, një është të konfirmuar, zonja Shqipe Mikis. Janë ty tërheqje dhe njera arritën me mbyllë këtë qështje dhe mas një 4-5 ore me u deklaru me thonë nuk kam dhonë tërheqje, unë vazhdaj me qenë në LDK. A është deklaru si Belja, po? Po, po. Tash... Qa dëshë të thoni? Presioni... Po më intereson kushtu deklaru si Belja.